E ndërsa të gjithë prindrit dursak kanë dilema për fundjavat se ku do t'i argëtojnë fëmijët e tyre, për të shtunën dhe të dielën e fundit të marsit, ka një zgjidhje. Miqët e tyre, aq të dashur, Maçoku Tom dhe Miushi Jerry do t'i jenë në qytet me shfaqjen e teatrit të kukullave Tom and Jerry. Paraditja e së shtunës dhe e së dielës në Durrës duhet rezervuar pikërisht për një surprizë të bukur për fëmijët tuaj. Qendra e Kulturës Aleksandër Mojsiu ka nxjerr njoftimin për shfaqjen. Dy protagonistët e saj, që synohet të jetë edukative, argëtuese dhe interaktive, do të jenë aktorët Alex Kondi dhe Jaho Guma. Në shfaqjen për fëmijë ndurthurë midis tyre, miqt klasik të prezantuar si personazhe vizatimor, por duke trajtuar problemet e sotme të fëmijëve, siç janë bullizmi, marrëdhëniet me teknologjinë apo problematika të tjera, të cilat kanë krijuar varësitë e fëmijët. Të gjithë foglushët dhe prindit e tyre mund t'i ndjekin shfaqjet në orët 10:30 dhe 11:30 pranë teatrit Aleksandër Mojsiu.